O Clevis, po ti e kthen atë qokën që të erdhi, për shembull ai 1000 euro që të erdhi, e kthen? Jo, nuk është, ishte nxjerr jashtë, është Jo, po kur në rastin se ai personi që ty ta hodhi këtë qokën, këtë Luanin, po ja fuskota nëse nuk i di mirë. Ti në moment që ai do luaj me dikë tjetër, ti do t'ia kthesh mbrapsh? Është kjo marrveshja? Mbrapsh, nuk do të mbrapsh, nëse i mund të jetë dikush që luan. Unë do vetë ta suportoj, edhe për shembull do vetë ti gjuaj edhe unë i luan atë siç më ka gjuajt mua ai. Por nuk është e kthejmë mbrapsh. Ai tjetri, po thoja, pa. Gifter të Pavlinit për shembull. Gifteri, se kështu quhet. Gifteri. Të dënimit.